Disa prej ndryshimeve më të mëdha nisin pa bujë, në lagje të zakonshme e me njerëz të zakonshëm që guxojnë të besojnë. Kështu nisi edhe në Ferizaj, një nismë që sot reflekton vlerë, guxim dhe shpresë për të gjithë Kosovën. Enver Kosumi është emri që mishëron forcën e qytetarisë aktive. Për 2 dekada, ai nuk u ndal, me pasion, këmbgulje dhe solidaritet, arriti atë që për shumë dukej e pamundur, themelimin e qendrës për qëndrim dritor të personave me aftësi të kufizuar në Ferizaj, për çka u shpërblye me çmimin për demokraci 2024, nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Ka qenë qendër e rehabilitimit bazuar në komunitet për fëmijëve të rinj me aftësi të kufizuar. Përveç shërbimeve që kanë ofruar në kuadër të qendrës për fëmijë, qendra do të ofrojë edhe mundësi të qëndrimit ditor për të rinj me aftësi të kufizuar. Dita ndërkombëtare për persona me aftësi të kufizuar, ndoshta i shkon idealet që ajo do të jetë edhe data e lancimit të projektit. Qendra e themeluar në Ferizaj, që së shpejti do të funksionalizohet, është një sistem mbështetje, një hapësirë për zhvillim, një vend ku secili dhe secila ndjehen të pranuar. Për momentin në kuadër të Hendikosit janë të regjistruar 1073 antarë, të gjitha mosha dhe gjinive, prej tyre 175 deri 185 janë fëmijë nga mosha 0 deri në 16 vjet. Prejet një përmirësim në aspektin edhe psikosocial të prindve dhe emocional edhe të vetë prindve dhe të fëmija për arsye se gjatë periudhës sa qëndrojmë këtu në shërbime, vazhdimisht na punojmë edhe me prindin që ai të bëhet zëri i fëmijës së vetë dhe të kërkon të drejtat të cilat i takojnë bazë të ligjeve dhe mundësive që i ofrojnë institucionet. Në Hendikos në fillim, kur kam vendosur me trajtu djalin tim këtu në qendër, kam hasur në një staf të jetë mrekullueshëm, që janë të jetë human, një drejtor të jetë human, kam parë se si ata sillen me të tjerat. Ata janë jo vetëm për trajtimin e fëmijës këto, ata gjithmonë janë edhe për prindin. Nëse ndonjë prind ndihet mbi ngarkuar në këtë situatë, kërkoni ndihmë edhe jo, nuk është torp të kërkosh ndihmë. Fuqia e kësaj nisme ishte mobilizimi, qytetar, prindër, profesionist, institucionet publike e private, të gjithë u bashkuan për një qëllim të vetëm, dinjitet dhe mundësi të barabarta. Absolutisht me të marrë informacionin, përkatësisht lajmin për ndarjen e çmimit për shoqatën Hendikos, përkatësisht liderin e saj këtu në Ferizaj, zotërin Enver Kosumin. Ky është një lajm jashtëzakonisht i mirëpritur nga ferizajasit, por edhe nga institucionet lokale, aq më tepër kur dihet angazhimi i zotit Kosumit gjatë dekadave të shumta, pra që ka dhënë kontribut për personat me nevoja të veçanta, duke qenë vetë prijes i politikave të ndryshme në nivelin lokal, mbi këtë kategori, mbi këtë fush. Andaj në këtë kuptim është një lajm që lartëson Ferizajin, shpërblen mundin dhe angazhimin e dekadësh të zotit Kosumit. Komuna e Ferizajit ka partner të shumtë të organizata jo qeveritare, në mesin e tyre është edhe organizata Hendikos dhe gjithë organizatat e kategorisë sociale, për gjithashtu ose infrastrukturës sociale, që shërbejnë me politikat, me idetë e tyre, me angazhimin e tyre dhe avokimin për temat të ndryshme. Dhe në këtë pikpamje ne kemi siguruar gjithë përfshirjen e këtyre organizatave. Hendikos ka sjellë shumë pozitivitet në jetën time. Ashtu dhe kam qenë angazhuar në aktivitete të ndryshme dhe kam marrë pjesë në shumë trajnime dhe jashtëzakonisht më kanë ndihmuar për të qenë më e pavarur. Personat me aftësi të kufizuar janë si të gjithë të tjera, kanë ëndra, dëshira dhe mund të janë të dobishëm për shoqërinë tonë, mund të japin për komunitetin tonë. Vetëm dua që shoqëria të jetë e pranueshëm ashtu siç jemi, të jenë të hapur ndaj nesh dhe që të kontribojmë me shumë ndaj personave me aftësi të kufizuar. Vetë jam person me aftësi të kufizuar dhe kam pasë sa e vështirë është të mos kesh një përkraje. Edhe momenti mu kur më ka dhënë mundësia që të jam pjesë e grupeve aktive të rinjve me aftësi të kufizuar, edhe vazhdimisht ne kemi bën fushata të ndryshme dhe kam pasë vetëm atëherë kur e ngrit zonën dhe kur ju tregon tjerëve sa i vlefshëm je, tjerë më të marrë dhe për seriozisht. Çmimi për demokraci
i ndarë nga KCSF nuk është vetëm një simbolik. Është një akt vlerësimi dhe një zë i fuqishëm që nderon ata që frymëzojnë përmes veprës dhe angazhimit të tyre. Ky çmim është më shumë se sa një vlerësim simbolik. Ai është një përpjekje për të promovuar iniciativa të shoqërisë civile, që në shikim të parë duken të vështira e të pamundura. Çmimi për demokraci i ndarë nga KCSF për vitin 2024 për mua si drejtor ekzekutiv dhe për gjithë stafin e ndikës Ferizajt do të thotë shumë, për arsye se është vlerësuar puna jo mbi 20 vjeçore në avancimin dhe realizimin e drejtë plot të drejta persona me aftësi të kufizuar. Një herë falenderojmë të gjithë mbështetësit të cilët kanë qenë krahi jonë gjatë kësaj periudhe prej nominimit e deri në realizimin e marrjen e vendimit për ndarjen e çmimit për demokraci për mua. Falenderoj të gjithë ata edhe KCSF-n për mbështetjen që na ka dhënë vazhdimisht edhe me programe trajnimit, por edhe me projekte të ndryshme të cilën e kanë mbështetur ngritjen e kapaciteteve dhe menaxhuese të handikos Ferizaj. Nuk është gjithmonë e dukshme, as e lehtë, por ka njerëz që çdo ditë zgjedhin të jenë pranë të tjerëve, që nuk mbyllin syt, që nuk kthejnë shpinën, e pikërisht aty që ndron forca më e madhe një shoqërie. Qysh në momentin e parë që jemi njoft me Enverin, por edhe pasi që është antarësu në kamp, Enveri ka sjellë një energji të re brenda kampit. Enveri nuk punon vetëm për fëmijët dhe personat me aftësi të kufizuara. Si pjesë e koalicionit është aktivisht i përfshirë në gjitha nismat që prekin të gjithë fëmijët, pa dallim prej kategorisë ose prej cënueshmërisë apo rasteve të cilat janë. Enveri njihet po ashtu që fuqizon shumë stafin e tij, kolegët e tij, ekipin e tij. Ka një ekip të mrekullueshme, profile më të ndryshmeve brenda ekipës së tij në Handikos Ferizaj dhe në vazhdimsi punon në ngritje të kapaciteteve të ekipës së tij dhe të njëjtën kohë bashkarisht me një vendimarrje të përbashkët të vinë tek procese të ndryshme. Për mua personalisht, kjo punë është shumë më tepër se sa një detyrë apo një angazhim profesional. Është një mision cilin ja kam vendosur vetes vite më parë, të punoj me persona me aftësi të kufizuar, më jep ndjenjen e një ndikimi të drejtë për drejtë në jetën e dikujt. Çdo ditë kur e shoh përparimin, buzëqeshjet dhe sukseset e tyre, e kuptoj që puna që e bëj, jo vetëm unë, por gjithë stafi i Handikos, ka kuptim real edhe është shumë e nevojshme në këtë shoqëri. Një moment që më ka mbetur në mendje është kur njëri nga anëtarët tanë, pas shumë përpjekjesh, ka arritur me fillu punën e tij të rregullt dhe në momentin që e kanë nënshkruar kontratën më ka thënë që zonë, unë tash nuk jam vetëm një numër në statistika, jam pjesë e kësaj shoqërie, edhe ky moment për mua përmbledh gjithë përkushtimin tim ndër vite që e kam si pjesë e shoqërisë civile. Njerë i lësë edhe gjithë komunitetin e biznesit që të mos të ndolin për krojën sa i përket avancimit, mbështetje për personat me aftësi të kufizuar edhe me krijimin e mundësive të punësimit të tyre, se me të vërtetë personat me aftësi të kufizuar kanë dhe dinë dhe mund t'ja ndolin bond me një punë të mbarë dhe me dignitet. Demokracia fillon me një jo ndaj pabarazisë, me një hap drejt së drejtës, me një zë që nuk zbutët dhe nuk hesht.